Se vit janë personazhe shumë të mirë. Donald, shumë të njohur. Mbas disa e një edhe ti, mbas nuk i nje, por edhe ti do ta shohësh me 13 janar. Besoj, po, besoj se edhe unë mund të njoh në një nga ata. Po. Por, na mbetet që... Na mbetet për ta pa. Na mbetet që... Që ta shohim në 13 janar shohën e pa diskutuar Big Brother Vit 3. Jam kurios të di, kur keni intervistuar personazhet për të hyrë brenda në Big. Dhe a duan që të bëhen si Luizi? A duan që të kthehen në një fenomen personazhet që duan të marrin pjesë aty? Luizi gjeti Chelsea-n e shqiptarëve dhe për këtë unë heq kapelen dhe ishte fenomen i pa diskutueshëm i 2023-shit. Por, kur ke dëgjuar ti, Donald Vipa, që thonë duan të bëjmë si dikush tjetër? Asi nuk do të bëjt si asë njëri, kështë asë një nuk... Të gjithë do jenë personaje... Okej, duan gjithë bëjmë si Luizi, po... Okej, po kemi dhe komende në rjetë që janë... Ska Big pa Luizin. Si lexonë ti këto komende? Unë këto komende i le kam lexuar këtë vit. I kam lexuar dhe kur më thonë nuk ka Big pa Donaldin dhe pa Ilirin. Dhe pa tjetër... Donaldi, Liri, Luizi, po gjithë pjesëmarrës e Bigut kanë qenë faktor shumë të rëndësishëm të sezonave të tyre dhe mbeten personazhe edhe sot, por Bigu ka një aftësi të prodhojë njerëz nga fillimi dhe çdo njeri të bëhet, jo çdo njeri, ai që bëhet të bëhet një Luiz, një Donaldi i ri, një Ilir i ri, dhe të kemi një lojë të re nga fillimi. Kjo është e vërtetë. Problemi është që këto Bigët vinë aq zgjidhur me njëra tjetrën sa Do kemi shumë fenomene, do kemi shumë fenomene. Okej, Sar, leta mbyllim këtë muhabetin e Bigut. Besoj se unë do doja... Po, me mirë që tha mjaftushëm. Okej. Po mirë, unë do doja... Okej, kishaj për tjetër, kishaj për tjetër. Kush do t'jenë opinionistët? E themi dot? Jo, nuk e themi dot, opinionistët duhet i shifnim me datë 13 janar. Ja, s'ka edhe akti informacion. Po mirë, rëndësishme është që do ketë opinionistë. Do ketë fan club. Do ke të gjitha elementet që kanë bërë Big Brotherin kaq suksesshëm sa është sot. Okej, po. Sar, 2024, çfarë ndryshime do të sjell për ty, sepse ne zyra nxitur i kemi, e kupton? Për ty dhe për Top Channel, çfarë ndryshime vijnë me 2024 për Top Channel? 2024 është vit i ri, kemi ëndra të reja, sfida të reja dhe besoj këtu do jemi bashkë Donald, ti thyem çdo barrierë që kemi vënë vetes deri tani, kështu që vetet për të parë, se qëfar do si dhe 2004 në... Gjithmonë duke thujë rekordet që i vëmë vetë vetës. Kjo është të burë. Rekordet që i vendosim vetë vetës, po, është me burë. Viti fundit ka qenë shumë i sukseshëm për Top Channel. Qëfar me ndonë ti se veçon Top Median nga mediat e tjera? Si shënë Amerikanët, një shprejë, brafë filozofe. Jo, duhet e zesh në ritmin e daullës tënde, dhe Top Channel e vendos vetë ritmin për veten, i vendos standartet për veten duke bazuar të tregu perëndimor, të televizionet perëndimore, dhe ka i gjithë mirë Top Channel që nuk përfshihet asë në baltosjen, asë në prishën e lojës, asë në prishën e tregut, asë në baltosjen e televizionet e tjera, gjë që janë pak e shgënjurë që nuk ndodhë për Top Channel, kuptonë, një nuk ndodhë nga anë tjetër. Është shgënjim që unë e kam personal, që televizionet e tja flasin në një herë dhe pa drejtësish për Top Channel, dhe është pak si tematik. Pse e le Top Channel? Pse i ke nga Top Channel? Qa ndodhë në Top Channel? Dhe janë klikime, o unë e kuptoj, dhe janë video YouTube-i, por ne nuk e bëjmë, dhe uroj, dhe doja në këthej i njëti respekt. Me ka shumë gjyra? Okej, por, ndo e vlerësoja shumë që nga media e tjera, së në mos kur flasin për Topin, si a them dhe Lori, që përse, pëse nuk reagon, pëse nuk nëzirë Topin në një reagim, por, kur e në të drejtë, kur e ke mundi vetëm të puna jote, ndo njërë nuk e pësit ja përshë reagim, sepse e drejtë a del herët apo vonë gjithësësi. E mërti a del. Sarë, duket, si kur ju e keni të thjesht, po sa vështirë është të menagjosh një biznes si familja, dhe qëfar me ndonë se mban Topin, por dhe familjen bashkë? Kurse cili pozicionohet në rolin që a i ditë bëjmë më mirë, dhe në rasin e familjes tonë, ne kemi një... E duam shumë një i tjetërin, dhe e vëm një i tjetërin bitë gjdo gjë, dhe duam shumë historin tonë, dhe historin e babaj tonë, dhe pëse në soli këtu, dhe si mund të vazhdojmë të televizion, këshu që nuk ka gjithë më të rëndësishme se një i tjetëri, realisht, pra ne respektojmë shumë punë në një i Nuk ndodhë
Pisë të ndodhë neve, në familjen tonë që këtë do dështimin tim, unë duat dështimin e... Jo, dhe ju, se cilë në rolën e vetë, njëri është entuziast, tjetëri është pak më pak entuziast. Pa, e ka përmonë, se përse Sara gjithmonë më kritikon që pëse e kështu si kur së në bon, po kjo së natura ime, unë e duat shumë të punë që bëj, por ne kemi dy karakteret të ndryshme njerëz që se cili është i veçantë në lojën e vet dhe se cili e bën atë funksion që i takon në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë shumë rrallë nuk e besoj Donaldin, po kjo është një nga ato rastet. Sara, këtë veçoje nga ne të dy? Unë kam një histori të gjatë me Donaldin. Romeo, dhe kam një vlerësim për marrëdhënien time dhe Donaldit që është ndërtuar në vite, por dëgjo. Keko. Kam ko? Po, keko. Ta fitosh vlerësimin edhe. Ko është gjëja më e shtrenjtë që mund t'japi njëri? Sara më dakon. Në bazë ky është viti i Romeo. Po, ndoshta mund të jetë viti i Romeo. Sfida të reja ta Sara. Momente dhe do përpiqem bëj më të mirë. Po jetë Sara. Një urim për gjithë shqiptarët dhe kështu ta mbyllim të intervist, kaq të bukur, dhe unë po t'aja përsëri një kompliment, je bërë shumë e bukur sot. Faleminderit. Ndërsa kjo Jeshilja të ka bërë akuma më shumë festive. Një urim për gjithë shqiptarët do donim, nga më lërë të flasë. Unë, Donald, e dua shumë vëndin tim, edhe urimin për shqiptarët që të kthehen sa më shumë dhe të investojnë të ardhmën e tyre këtu në Shqipëri, si që bëjmë ne të tre, si që bëjmë gjithë institucioni jonë, si që bëjmë për fëmijët dhe pëse jo mësa dua më shumë vëndin dhe njëri tjetrin, që ta qëmë pak më para. Kjo është shumë bukur, një mesaj shumë bukur më t'i vëjtë. Në këto kora ku gjitha kanë mendje për t'i ikur dhe jo të sakrifikojnë pak nga vetja tyre që t'i japi të gjithë kontributin e tyre për t'a bërë të vënd me shqiptarët, se jo. Oke, Sarë. Ne të falenderojmë shumë që ishe pjesë. Falenderit, të urojmë. Të urojmë gjithë sukses. 2024 atjetë një vitin barë për ju. Gjithë sukses. Për familje të uaja. 2024 për ju. Ndërkoj që ne përshëndetemi, e dea të luta në mregullon me zërin tënë. Falenderit, Sarë. Falenderit. Thank you. E gëzuar. Gëzuar. Catch your tears if you can catch me.